Të shtunën luan ndeshjet e javës së 10 të kampionatit të futbollit për kategorinë e parë. Vllaznia B luan përsëri brenda të rrallë me Egnatian, duke kërkuar dhe 3 pikë të tjera. Ndërkohë Kastrioti Krujës, që drejtohet nga shkodrani Samuel Nika dhe me 4 shkodran të tjerë në formacion, kryesoni vetëm tabelën e klasifikimit. Kjo ka ardhur fal punës që kena bërë, sepse kena organizuar shumë shpejtë ekip. Kena filluar punë me 0-4 korrekt, kjo ka një pikë fortë jona. Megjithatë nisja ndoshta nuk ishte ashtu siç e kishim prit, sepse në lojë na nuk kaq se kishim në fort nivelet. Thjesht fitu me fal eksperiencë disa lojtarëve që kishim me përvojë, por nga ndeshja ndeshja ardhme duke rritë ritmin dhe tash ti kena bënë 3 ndeshje shumë mira, njëra mbas tjetrës. Megjithatë nuk ka kua për fest, po thjesht është ajo pjesa që tash duhet më tepër punë, edhe me ul kryq shumë, edhe me punu sepse kozha nuk ka marrë dhe deri në fund tjena ashtu si kena kanë të ndeshjet e fundit. Edhe pse ka krijuar diferencën me vendin e dytë, për trajnerin Nika ka akoma kohë për të vendosur një gjë e tillë. Thjesht festën do ta bëjmë fund kur ta festojmë matematikisht, por ne thjesht nga ndeshja ndeshje gjithmonë duke trajtuar si ndeshje finale, do t'i bëjmë vismetin që të marrim 3 pikë sa më shumë. Nika flet gjithashtu edhe për Vllaznin B, duke e vlerësuar një kundërshtar shumë të fortë. Unë kam thënë edhe para ndeshjes me Vllaznin B, që ka një ekip me shumë cilësi, edhe ata ndoshta pak harmonizimi jo vetëm para ndoshta e ka penguar, por janë rrit shumë sepse rezultatet flasin vetë. Gjithmonë i shoh si një ekip 5 shespor dhe një ekip rivalizues, por fati jona që ata nuk mundën më një superiore dhe kështu që na bën më të lehtë në punën. Ashtu si dhe Vllaznia B, edhe skuadra krutane luan në shtëpi duke patur përball Burrelin.